Edhe ja, edhe ja rritin këtë penzija me një pak se ju vynë për pleqni. Jo, jo vynë, jo, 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 inshallah jo. Jo, valla se rritët. Jo, valla se ti baj 60, ka më të zvoglu. Po. Allah hire, çfarë ndryshon tek nipit edhe te mesa? Ah, shumë. Ishi shumë ndjenjë e mirë, shumë, shumë po ndryshojke. Përshëndetje. Ju jeni? Milazim Bytyqi. Milazim, uh, çka e ki Milaimin? Milaimin e kam daj. E, Milazim, qysh je tu kalu? Shumë mirë. Qysh kaloi Milazimi për vitin e ri, pardje? Pardje kena kalu shumë mirë. Seriozisht? Me familje. A pi Milazimi, kështu, langje, kësi se nëse, alkoholin s'po të tham se viti i ri a fest. Jo, bash që Sikur e di qysh po më duket, sikur ato fëmijën mi vet, a pi cigare për bajram ketë po, a mo donin se pi, se fëmija janë fëmijë. Po de po, edhe alkohol pim. Seriozisht? Ma, ma shumë se pije tjera. Këshyre, këshyre, jo, po ta shë, po ta... Ma shumë. He, Milazim, çfarë ju kishe thonë njerëzve këtë vitin 2026-ën? Po, që me thonë njerëzve, ishalla, e kanë shnetën, edhe me ardhë diçka sa ma mirë, da punësime, da këta rinia këtu, me Milazim, nejtë. qysh e ka djali yt emrin? Ramadan. Ramadan. Nëse ti je me Milaimin, Po. edhe të thirr djali yt, thot Milazim bima Milaimin, Milaim bima Milazimin, çka kishe ba? I kisha, i kisha marrë dytë edhe Milaimin edhe Ramadanin. Uh, unë e thash ma herët sa mirë është me dal me djalin në shesh. Allah hire cili po gosti ma shumë femna. A i martum djali? Djali. A i martum? Po tash po Jo se për ty pe di. Tash po më nushtan se... A ka gjetë djali nuse? Se unë një moter jam gjysh. Seriozisht, po. të një fëmijë djali, ha? Një më, se kam vish një katër. Mashallah, kjo po di ka varafa. Kjo është, kjo është i treti, e tash di, kuptujet se ne... E kuptova, e kuptova. E kuptova. Di, je bo gjysh. Po. Allah hire, çfarë ndryshon tek nipit edhe te mesa? Ah, shumë. Ishi shumë ndjenjë e mirë, shumë, shumë po ndryshojke. Seriozisht? Për shtepë. Unë hala s'jam bo gjysh, pritet mu bo gjysh, po... Inshallah, inshallah. Çfarë, çfarë, po du me marrë atë farë dashnien, atë farë lezetin, ajkën e asaj gjyshërlikit. O, jesh, me të vërtet diçka interesant. S'kom besu as vetë. Seriozisht? Ma shumë i do të nipa se që këm desh djemë. Për e, po djemë, s'ke po se marre. Djemë, ja kum dash nana, që po dhe në me, sa që me pa. E, kur ti na te nana, unë një djale kum pas të intervistu një herë dhe më ka thonë, tha, kur gjo, tha, si kam, tha, si ja bëj hallall babës, veç kam i ka bo nanës. Sa i ka bo, ka knashë. Ta zemrën, Jo se di, unë e ka knaq, nuk e di. T'rujt zoti e, urime vitin e ri, e inshallah, ku jeton? Gjermani. Allah, jo sa ki me nejt? Kena me nejt edhe tem ka i dhejti. Dhe i dhejti, kështu jo s'po de Milaimi. Po, jo, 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 po de, po de. Jo që s'po de, si një më dhe një pa e mesa, ha, shpia ka lap dhe këmo kënaq. Halo s'ke donë penzia? Jo, jo, po, i ri, bre, hala, jo. Kush i ri, si të bëhet, a thëshin të rehesi që është e vërtet. Si të bëhesh babgjysh edhe vjera, si t'i marton djemt. Po. Si ta mashrejën në shpi, ma ulët e kaftori edhe e veç e prit, je bon vjerë, s'ban ma mu ly, s'ban ma mu ngjy. Jo, la, po lyem do të mirë. Ja, ja, ma s'pi kuptojmë, heq të. Jo, e, po, jo që tash i pi vjeshin deshat e nuse. Po që te frizera e prume që të me lamë. Qyre nusën, a? Po. E rejat në shpi. Jo, edhe rejën e kom pru një. Ta za e rejat në rrugë shpijën. Jo, edhe rejat. Allah i latë, ja kësheni fëmijën fëmijëve. Po, po, po. Ma shumë se fëmijën e juve. Po, po, s'po kem kohë vallai të punu në mbrëmje kur të kthehem siç. Po, po, edhe pse je i lodhë pi punës, pa djava prapë e zonë atë momentin. Jo, jo, Çfarë ju kishe thonë gjithë gjyshërëve? Hajde një fjalë tanën, se je po gjysh 11 herë, e. Se më thonë gjyshërëve që inshallah e kanë shnetën. Edhe ja, edhe ja rritin që të penzija me një pak se ju vynë për pleqni. Jo, jo vynë, jo, jo, inshallah jo. Jo, valla se rritët. Jo, valla se ti baj 60, ka më të zvoglu. Trusti. Trusti. Unë për trust e pata, se këtë për keshin po më keq Kur jam kuptojnë. në Gjermani, këta kom pas një vjet e 3-4 muaj. Aha, Ramadanin, Po okej. plakom, shka jetën në gurbet. E kam anusën e Kosovës? Po. Me tradita, me kësë Po të katërtit kam martu me shqiptarë, Bravo të kohë. shumë mirë. Allah, hide, rejat, ama drejt më më kallzu, ama shumë kanë muhabet me ty, a me nusën tane. Unë e di që me ty, Jo, se vëllai- vëllai e vjera nuk du. Jo vëllai me mu. E di, Se e di vjera vëllai. tuku, vëdem. Vjera ma shejtane. Qështë pas Ose- që Ramadani se, Jo pa se jo të nëna vetë. jo jo. Jo, jo, për nusën tonë, jo, për nana. Jo, për, për nana, kjo do për për nusën e vetë. Jo se- I vjen i noti këti me kesh tanës. Allah, hide, apo të vjen i nati kur i qënë bakshishe djalit e gjyshja, ma shumë se te nana. Ja, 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 ja. Okej, si shet, Ja. e, normal që s'vjen. Po, da dhe se që, në fakt, e mirë e ki Normal që jam. s'ishe. Hajde të fëmijëve janë, i pështjellin, edhe i qojnë tinza. E ka me që në Kosovë djali apo në Gjermani? Jo, në Gjermani. Gjermani. Nëse Ah, okej, je s'ke nda, je nda se pa kohë, që në sa vjetën. He, ju rujt Krejt i Zoti, kanë atje. bravo ju koft, ju rujt Zoti, Edhe ju, e vashtë. rrimës dhe se flokët e lehta, e shihemi, inshallah jeton edhe 100 vjet. Ja, Piteri. Po se më Pitera. E jo të dashur miq, rëni me neve sepse gjanat e mira i se veç na. Kosova Info ju informon për çdo. Alo paska raketa.